Fillon puna për sistemimin e kanalizimeve tek ish zona e SMT-s, një investim ky nga ndërmarrja e usjellës kanalizime Korç. Konkretisht, punimet kanë filluar ditën e sotme tek rruga Koçomio. Burime zyrtare bëjnë me dije se këto punime do të përfshijnë shtrim tubacioni dhe vendosje pusetash. Tek këto kanale kishte shumë kohë pa u investuar dhe ishin problematike për banorët e lagjes, të cilët her pas here kanë ngritur shqetësimin e tyre. Me përfundimin e kanalizimeve në këtë lagje, Bashkia Korç në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit do të vijojnë me shtrimin e rrugës. Një investim ky, i cili do ta përmirësoj infrastrukturën e kësaj lagjeje. Edhe banorët shprehin mjaft të kënaqur nga ky investim. Sipas tyre, kishin kohë që po e prisnin këtë ndërhyrje. Nga ana tjetër, po të njëjtat burime u shprehën që pas përfundimit të punimeve tek rruga Koçomio, do të vijohet më pas tek bloku i ish ndërmarrjes së bujqësisë, konkretisht tek rrugët Mitingu i Shkronjave dhe Abedin Shkembi.